Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Befasuese, ja cila banore ka fituar më së shumti ndjekës në Instagram. Tashmë e gjithë vëmendja ka kaluar tek finalja dhe banorët brenda shtëpisë janë drejt pritjes së çmimit të madh se kush do e fitojë. Por ndërkohë le t'i hedhim një sy personazheve që kanë fituar më shumë ndjekës brenda kësaj jave. Rozana Radi, e cila u shpall finalistja e parë, ka fituar 6000 ndjekës. Me po të njëjtin numër ka qenë dhe Egli, e cila ka qenë 314.000 dhe ka vajtur 320.000. Gerta, e cila u eliminua dhe nuk e preki finalen, ka fituar plot 24.000 ndjekës. Ndërkohë Gjesti ka fituar deri tani 26.000 ndjekës. Në vend të parë të kësaj jave kemi Loredanën me plot 54.000 ndjekës të fituar.